Do të jetë pjesë e Big Brother VIP apo jo, reagon më në fund Ardian Bujupi. Ditët e fundit, këngëtar i njohur Ardian Bujupi u përfol se do të ishte pjesë e Big Brother VIP. Dyshimet nisën pas një postimi që ai ka bërë në Insta Story duke treguar një foto tatuazhin e tij pikërisht me shqiponjën që shkruante Big Brother dhe fansat aq dëshën. Por së fundi, këngëtari ka bërë një postim në Instagramin e tij që na bën të dyshojmë se ka lidhje me këto thashë theme. Fake, shkruan këngëtari duke na lënë të mendojmë se pjesëmarrja e tij në emisionin e njohur nuk është as pak e vërtetë.